Në qytetin e Lezhës vjojnë investimet që kanë të bëjnë me procesin e rindërtimit, riparimit e përforcimit të palateve të dëmtuara dhe eliminimi plotësisht të gjitha pasojave të tërmetit të 26 nëntorit 2019. Puna është përqendruar në ndërtimin e 9 palateve të reja, përforcimin dhe krijimin e ambienteve të përbashkëta në 39 palate të tjera, ku do punohet me intensitet dhe ritme të përshpejtuara të grafikëve. Ajo çfarë ka arritur Bashkia Lezhë deri tani në këtë proces i ka të ikaluar pritshmëritë e qytetarëve dhe banorëve që presin të strehohen në këto apartamente të reja, më të forta, më të bukura, më komode e më funksionale se ato që u dëmtuan nga tërmeti. Këtu, në mesin e lagjes Beslidhja, ku ishin më parë pallatet që u shëmbën, vazhdon puna për ndërtimin e bllokut të ri të pallateve dëmtuar nga tërmeti dhe ku pritet të strehohen afër 90 familje. Ky është dhe kantieri më i madh i ndërtimit dhe si shikoni nga pamjet gradualisht po i afrohet fundit. Ka përfunduar si karabina dhe vijon puna për savotimet e instalimet e brendshme elektrike e hidraulike. Ndërkohë fasadat e jashtme të këtij pallati po veshën me kapot për t'i bërë apartamentet të ngrohta ndimër dhe të freskëta në verë. Vlera këtij projekti financuar nga fondi shqiptar i zhvillimit shkon në 468 milion lek. Kontraktori Bashkia Lezhë, duke ndjekur nga afër ecurinë e punimeve, bashkë me firmën ndërtuese, po bëjnë të gjitha përpjekjet që brenda këtij viti familjet e këtij pallati të sistemohen në apartamentet e tyre të reja.